Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Joe Biden, përriti në Francë të mërkurën për të marrë pjesë në ceremonitë për 80 vjetorin e zbarkimit të trupave aleate në Normandi gjatë luftës së dytë botërore. Shefi i shtëpisë së bardhë pritet të nënbizojë gjatë këtij udhëtimi angazhimin e tij ndaj aleatëve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Europë. Biden do të kalojë 5 ditë në Francë dhe do të marrë pjesë në një sër ceremonish në Normandi, ku forcat amerikane dhe ato aleate mposhtën Gjermaninë naziste në luftën e dytë botërore, do të mbajë një fjalim të profilit të lartë, si dhe do të zhvillojë një vizitë zyrtare shtetërore me presidentin Emmanuel Macron. Raportohet se presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden do të takohet edhe me homologun e tij Ukrainas Volodymyr Zelensky këtë javë gjatë qëndrimit në Francë. Në Normandi do të mblidhen liderët e 25 shteteve dhe qeverive, së bashku me 10 veteranë të luftës së dytë botërore për të nderuar gati 160.000 trupa nga Britania e Madhe, Shtetet e Bashkuara, Kanadaja dhe vendet e tjera, të cilët zbarkuan më 6 qershor 1944.